Ku do ikësh në duel? Ti po gjatë që Po pse, ti s'je në stallë, ti s'je për stallë, ti je për Akademinë e Arteve, Jo, ti japësh mësim. Jo, më thonë, se ka marrë pedagogjin. Po ç'i morën pedagog? Identik si puna Sa ka këtij. fëtoj ku me marrë? Në sjellje kështu, në karakter kështu, me këto, do më që asnjëherë s'boj muhabet serioze kështu. Identik. Dhe gjithë fisi mendon që është budall. Ai kushërini im, a kuptoj, dhe jam shumë i sigurt që shumica e komplet shqiptarëve mendojnë po të njëjtën gjë. Se edhe fisi mamit tim nuk është që janë fort. Po janë shumë për në Tiranë ca, a kuptoj dhe janë thonë troç. Po i muhabet mos më ditë me bo serioz, s'kam pa.